Hyrja kremtore në Jeruzalim. Kur ju afroi Jeruzalemit të Betfaga e të Betania, efter malit të undullinëve, Jezusi I dërgoi 2 prej nxënësve të vet dhe u tha: Shkoni në një fshat që është para jush, po sa të hyni, do të gjeni një gomar të lidhur, të cilin askush ende nuk I hypi në shtëpinë. Zgjidheni e ma bini, po që se ndokush ju pyet çka po bëni ashtu, përgjigjuni, po I duhet zotërisë dhe ai menjëherë do të kthej prap këtu. Ata shkuan e gjetën gomarin e lidhur përjashtë të dera në rrugë dhe e zgjidhën disa që ndodhnin aty e pyetën çka po bëni, pse po e zgjidhni gomarin nëse nxënësit përgjigjen si u kishte thënë Jezusi nuk I penguan. Ata I quan gomarin Jezusit, qitën mbi të petkat e veta dhe Jezusi hypi në të. Shumë njerëz I shtrinin petkat e veta ullës e disa tjerë gema që këputnin nëpër ara, si ata që shkonin para Jezusit, si ata që I shkonin pas klithnin Hosana, qoftë bekur ai që vjen në emrin të Zotit, qoftë bekur mbretëria që po vjen e Atit ton Davidit. Hosana në qejtë me të lartë. Jezusi hyri në Jeruzalem, në tempull, shikoi çdo gjë dhe pasi disa ishte në të sosur, shkoi me të 12 në Betani. Jezusi e mallkon fikun e pafrytshëm. Të nesërmen kur doli prej Betanisë, Jezusi ishte urtuar. Prej së largu pa një fig me gjethe, shkoi për të gjetur ndonjë kokër në të, por kur ju afrua nuk gjeti në të asgjë përveç gjethesh, sepse nuk ishte koha e figjve. Atëherë I tha: askush mos ngrehet kurrë e për këtë jetë me frut prej teje. Nxënësit e tij I dëgjuan këto fjalë. Jezusi u debon nga tempulli shitësit dhe arritën në Jeruzalem. Kur hyri në tempull, filloi të dëboj ata që shitnin e blenin në tempull. Ndërruesvet e të hollave u përmbysi tavolinat e shtëpisëve të pellumbave, u rrëzoi bankat, askënd s'la të mbarë ndonjë send nëpër tempull. Ju mësonte dhe I thoshte: po a nuk thot Shkrimi I Shenjtë, shtëpia ime duhet të jetë shtëpi urate dhe për të gjithë popujt, e ju e bët shpellë cubash. Kur dëgjuan, kryepriftit e skribët kërkonin mënyrën si të vrasnin, por e dronin, sepse populli bardh ishte I ngazëlluar me mësimin e tij. Kur u bë natë, Jezusi e nxënësit po dilnin jashtë qytetit. Mësimi I fikut të nemën. Kur në mëngjes kaluan andej, pan se fiku ishte tharë me gjithrënj. Atëherë Pjetri I ra ndërmend e tha: Rabai, shiko, qenë ka tharë fiku që ti neme. Jezusi mori fjalën e tha: kini besim në hyjën. Për një mend po ju them, nëse ndokush I thot këtij malit, çohu dhe hillu në det, e nuk dyshon në zemrën e vet, por beson se do të ndodhë siç thot, po se ashtu do t'i ngjajë. Prandaj po ju them, çkado që të kërkoni me urat, besoni se e morët e do ta fitoni me siguri. E kur do të ngriteni për t'u lutur, falni nëse keni ndonjë send kundër ndonjë kujt, e atij
Ati juaj që është në qiell t'ju falë edhe juve fajet. Çështja e pushtetit të Krishtit. Prap erdhën në Jeruzalem, dërsa Jezusi po ecte nëpër tempull, ju afruan kryeprift, skribët e pleq, e i thanë, me ç'pushtet i bën ti këto, ose kush ta dha ty pushtetin të veprosh kështu? Jezusi ju përgjigji, edhe unë po ju bëj një pyetje të vetme. Me përgjigjni ju e atëherë do t'ju përgjigji. Me ç'pushtet i bëj këto? Me përgjigjni, pagëzimi i gjonit, a ishte prej qiellit apo prej njerëzve? Ata filluan të pleqnojnë në vetvete, po thanë prej qiellit. Ai do të na thotë pse atëherë nuk i besuat, e po përgjigjem prej njerëzve, dronin popullin, sepse të gjithë e mbanin gjonin profet të vërtet. Këndej i përgjigjen Jezusit, nuk dijmë. Edhe Jezusi ju përgjigji, as unë pra s'po ju tregoj se me ç'pushtet i bën këto.